9 miliard euro janë investuar nga diaspora në banesa. Kapital i vdekur për ekonominë e Kosovës. Nuk po e tham une, por po e thonë nga AKB-ja, Aleanca Kosovare e Biznesit. Gjatë dy dekadave të fundit në Kosovë janë blerë 180.000 banesa nga diaspora, që kap shifrën e 9 miliard dollarëve. Investimi më i madh nga paslufta deri më tani në Kosovë është bërë në banesa. Diaspora dominon. Aleanca Kosovare e Biznesit ka shprehur shqetësim të thellë për mënyrën se si po orientohen investimet e diasporës në Kosovë. Në një postim në Facebook, AKB-ja thotë se këto janë mjete kolosale, por të shndërruara në kapital të vdekur. Këto janë mjete kolosale, por të shndërruara në kapital të vdekur, që nuk krijojnë as vende pune, as zhvillim ekonomik, as të ardhura të reja për shtetin. Kjo shifër e lartë tregon qartë se qeveria e Kosovës nuk ka asnjë strategji të mirëfilltë për orientimin e remitancave dhe të kursimeve të mërgatës drejt sektorëve prodhues e shërbimor. Në mungesë të lehtësirave, sigurisë dhe politikave shtetërore, diaspora zgjedh të investojë në pasuri të paluajtshme, duke humbur mundësinë e krijimit të kapitalit qarkullues që do të jepte frymëmarrje ekonomisë së vendit, thuhet në njoftim. AKB-ja konsideron se 9 miliard euro në banesa janë pasuri e madhe e vendosur në vendin e gabuar. Përgjegjësia mbie mbi qeverinë, e cila ka dështuar të krijojë kushte për investime të shëndosha, ashtu edhe mbi diasporën që nuk po e shfrytëzon potencialin e saj për gjenerim të zhvillimit afatgjatë. AKB-ja kërkon nga qeveria hartimin e një strategjie të qartë dhe stimuj real për orientimin e remitancave në ekonomi aktive. Nga diaspora, një reflektim dhe angazhim më të madh për investime në biznese prodhuese, në shërbime, në teknologji dhe në projekte që gjenerojnë punësim e perspektivë për të rinjtë të Kosovës, tha në fund Agim Shahini, kryetar i AKB-së, thuhet në njoftim.